Emigrantët që zgjodhën Shqipërinë për të kaluar pushimet pranë familjeve po kthehen sërish në vendet e tyre të punës në Greqi. Dita e njëjtë ka shënuar rradh të gjata në kapshtitë, kjo për shkak të numrit të madh të personave që kalojnë pikën kufitare. Pala shqiptare punon me 4 sportele në dalje dhe 2 në hyrje, ndërsa pala greke punon vetëm me 2 sportele, duke sjellë edhe rradh të gjata. 10 minuta, një gjysmë metre. Po zgënjyem, kemi 2 orë këtu që presim. Pse çfarë ndodh? Nuk e di çfarë është bërë, ra nuk kalojnë makinat. Presim do mes diell me fëmijën në makinë. Vazhdim na vonojnë ata mata, vonojnë me këtu. Në 24 orët e fundit janë shënuar 5300 dalje, ndërsa në 2 ditët e fundit vetëm në këtë pikë kufitare janë shënuar 8400 hyrje e dalje.